Më 2 mars, Federata Shqiptare e Futbolit shkeli hapur ligjin duke organizuar asamblen e zakonç me zjedhore, pavarësi se kishte kunder 4 vendime gjukate, të gjitha si pasoj manipulimeve të kryen nga Federata e Dukës, në lidhje me zjedhjet në shëshatat rajonalet të futbolit, Vendimi i parë kunder FSHF si dhe nga gjukata e tiranës ishte me 17 shkurt pas pa disë një prejantarve të shëshatës e tiranës dhe asaj të Gjirokastrës duke vendosër që të pezulloj asamblene 2 marsit, derisa të ketë një vendim të formës së prejrë për manipulimet me zjedhet në shëqata. Në të njëjtë ndit, me 17 shkurt, gjukata e tiranës rëzoj gjithashtu kërkesën e fëshëfës për pezullimin e gjyqtarve të qështjes, duke e cilësuar këtë veprim si tentativ për të manipuluar vendimin për anulimin e asambles, si të mos mjaftoni në kash me 24 shkurt, gjukata ordhëron për mbarimin të shkojnë në zyrat e Federatës Shqiptare të Futbolit për të siguruar që nuk do të mbli dhe e zjedhore, ndërsa po të një të ndit me 24 shkurt, Gjukata pranoj sekuestrën e përkoris në daj materialeve zjedhore të fëshëfës. Këto e në katër vendimet e gjukatës që anulonin asamblene 2 marsit, që si e palishme që ishte, vendosi një të tërdat të palishme për zjedhjet pra 15 marsin, ende nuk dijet nëse do të njët kjo datë dhe nëse do të liot zhvillimi zjedheve për kreun e fëshëfës në 15 mars, si pas ligjit, kjo shkelje shve për penale dhe dënot nga 2 dhe në 3 vite burg,